Assalamu alaikum. Në këtë mësim do t'i mësojmë dy shkronja të rënda. Është fjala për shkronjën sad dhe shkronjën dad. Fillojmë me shkronjën sad. Shkronja sad shkruhet në këtë formë, siç po shihni në ekran. Pra është s e rënd. Kemi thënë se të shkronjat e rënda fetha shqiptohet sikurse a. Pra themi sa. Sa, si, su. Shkronja sad në fillim të fjalës shkruhet kështu, në mes të fjalës shkruhet kështu dhe në fund të fjalës shkruhet kështu. Tu kemi të bashkuara sa, si, su. Pra sa, si, su. Shqiptoni edhe ju me mua sa, si, su. E tash t'i lexojmë shembujt të kjo shkronjë. Sa, khi, ru. Sa, khi, ru. Shembulli i dytë është be, si, ru. Be, si, ru. Shembulli i tretë është dhe, bi, su. Dhe, bi, su. Shembulli tjetër është su, ri, de. Pra, su, ri, de. Shembulli i parafundit të kjo shkronjë është ha, si, bu. Ha, si, bu. Dhe shembulli i fundit të kjo shkronjë është the, gji, su. The, gji, su. E tash të mësojmë shkronjën dad. Shkronja dad është kjo shkronja këtu, që po e shihni pra. Shkronja dad në fillim të fjalës shkruhet kështu, në mes të fjalës shkruhet kështu, dhe në fund të fjalës shkruhet kështu. Pra dallimi i vetëm mes shkronjës sad dhe dad është pika. Pra kjo është shkronja sad, ndërsa kjo është shkronja dad. Pra shkronja dad shkruhet me pikë. Ku kemi shkronjën dad të bashkuar me fetha, kesra dhe dhamme. Pra da, di, du. Da, di, du. E tash t'i lexojmë shembujt e kësaj shkronje. Ku kemi da, gjiru. Da, gjiru. Ku kemi shembullin ha, di, du. Ha, di, du. Shembulli i tretë është te, bi, du. Te, bi, du. Ku kemi shembullin du, ri, be. Du, ri, be. Shembulli i parafundit është sa, di, bu. Pra sa, di, bu. Dhe shembulli i fundit të kjo shkronjë është ue, si, du. Ue, si, du. Kas për këtë mësim. Allahu ju ruajt. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ky kurs është i bazuar në librin Abëtarja Kur'anore, cilin mund ta gjeni falas në shumë librari islame ose ta shkarkoni si PDF në linkun e mëposhtëm.